Përshëndetje zonja dhe zotri, po takuam në edicionin më të ri të infomagazinës këtu në Klan Kosova. Unë jam Kosov Gjoci dhe në 60 minuta në vazhdim do t'ju sjellim zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Ministri i punëve të brendshme Bejtush Gashi është liruar nga detyra në qeveri. Këtë ka konfirmuar edhe nën kryetari i AKR-s Agim Batiri. Në vend të tij, siç merr vesh Klan Kosova, do të emërohet Ekrem Mustafa nga dega e kësaj partie në Ferizaj. Ka dështuar sot votimi i rezolutës për dialog me Serbinë propozuar nga grupi parlamentar i PSD-s. Kjo pasi edhe seancën e sotme e kanë bojkotuar dy partitë më të mëdha opozitare, LDK dhe VV. Për këtë arsye, dikush nga pushteti kërkoi zgjedhje të reja. Gazetarja e Klan Kosovës, Merita Neziri, ka fituar çmimin Storia televizive më e mirë për temën e varfërisë. Këtë shpërblim Neziri e mori për realizimin e kronikave rreth rastit të fëmijëve të familjes Kurça nga komuna e Xhilanit. Këtë edicion e nisim me lajmin se shumë shpejt qeveria e Kosovës do ta ketë një ministër të ri të brendshëm. Ai do të jetë Ekrem Mustafa nga dega e Aleancës Kosova e Re në Ferizaj, i cili pritet të emërohet në këtë post sapo të përfundojnë realisht procedurat e shkarkimit apo lirimit nga detyrat e ish-ministrit, tashmë ish-ministrit në këtë dikaster, zotit Bejtush Gashi, i cili këtë detyrë ka marrë jo shumë kohë më parë realisht pasi nga ky post i shkarkuar edhe një ish-ministër tjetër nga kjo parti, do më thënë bëhet fjalë për Flamur Sefaj, i cili u lirua nga detyra për shkak të rastit të deportimit të shtetasve turq. Këtë lajmë për emrimin e zotit Mustafa nuk e ka konfirmuar ende zyrtarisht AKR-ja, me gjithatë burime brenda qeverisi kanë thënë klanit se ai do tjetë zëvendësues i ministrit Gashi, ndërko për shkarkimin e zotit Gashi është konfirmuar nga nënkryetari i AKR-s Agim Batiri. Një kërkesë realisht që në qeverinë e Kosovës tjetë një minister nga Ferizaj ka qenë kohë më parë dhe është përsëritur disa herë nga deputeti që vjen nga kjo anë, dhe me thënë këngëtari dhe deputeti AKR-s Labinat Tahiri. E ndërkohë sot kuvendi ju kthye punimeve, aty u tentua që të votohej rezoluta për dialogun me Serbinë propozuar nga PSD-ja, por kjo nuk u arrit, pasi LDK-ja dhe vetëvendosja bojkotuan përsëri seancën, e dikush nga pushteti kërkoi zgjedhje të reja. Në mbledhjen e kryesisë u pan, por këtu përfaqësues të dy partive më të mëdha opozitare, LDK vetëvendosje, treguan se nuk do të jenë edhe në seancën e kuvendit që do të niste pas një ore. Në ulse të kuvendit thanë se do të rikthehen vetëm me 18 tetor. Do të jemi në seancën e sajntës, sidomos për pikat që lidhen me FSK-n, pra avancimin e forcave të sigurisë të Kosovës. Seanca e rregullt e thirrur për të ajtën përbën në vete ligje të rëndësishme që janë në programin dhe ideologjinë tonë politike, transformimi i forcave të armatosura të Republikës së Kosovës. E kur u bë ora 10 nuk pati kuorum. Duke parë këtë situatë, Zafir Berisha i Nismës i bëri thirrje kryekuvendarit që të shkohet në zgjedhje. Kadri Veseli me njëherë pati përgjigje. Zafir veç voto, 4 vota i duhen opozitës. Po të ka dhe publikisht ti edhe një 2-3 kia atje, cilë po frigona si mas shumë të ata frigohen me shkun zgjedhje, bashkë me opozitën. Për zgjedhje nuk u vendos, por për pauz po. 15 minuta jemi pauz. Në seancë u rikthyen tek një orë më pas, ku në rendite kishin 25 pika, një nga të cilat ishte votimi rezolutës ngritur nga PSD për dialogun me Serbinë, por ishte vetë kjo parti që po do ta shtyej edhe pak votimin. Tentojnë pak të ne parafrim të qëndrimeve për sa i përket çështjes që mbulon rezoluta, dhe në këtë drejtim mirë kishte më qenë që më dhonë edhe pak kohë këti diskutimin mes grupeve parlamentare dhe parafrimit qëndrimeve për sa i përket saj, para se të hidhet në votim. Kjo kërkes u aprovua edhe nga udhëheci i seancës. Do të ishte e jashtëzakonshme që të arrinim edhe këtë projekt rezolut, ta kalonim bashkarisht. Ndërkohë projekt ligji për verifikimin e pasurisë pa justifikueshme nuk u miratua, gjë të cilën e kundërshtuan të pranishmit. Vetë propozuesi nuk është këtu për ta mbrojt dhe këtu shihet se sa ka pas për zemër apo sa ka pas të rëndësishme kalimin e këtij ligji. Dispozitat themelore të këtij ligji që tentojnë të adresohen janë kundërshtim me legjislacionin e Bashkimit Evropian dhe me frymën pozitive të ligjeve përkatëse. Mungesa e kuorumit pamundsoi miratimin e shumë pikave të tjera, derisa arriti të kaloj me 53 vota raporti Bankës Botërore.
LDK-ja e ka bojkotuar punën në kuvend, megjithatë ajo sot ka mbledhur kryesinë, realisht ka është duke mbajtur aktualisht një takim me kryetarët e degëve këtu në Prishtinë. Këtë ngjarje duke përcjell kolegoja jon Merim Gashi, me cilën do të kemi një lidhje direkte për na sill realisht terrat e fundit nga ky zhvillim. Merim, lidhja për ju. Po, faleminderit Kosova, atëherë ne jemi këtu para Siriusit, ku LDK-ja, ose më saktë Isa Mustafa, i kam ledhë kryetarët e degëve të kësaj partije, qysh është paralajmëru, ata ka nisë mbledhje në orën 5, dhe njoftun, veç në lanë me marë pak pamje, dhe na njoftun që pas pak, thanë, dikush dhe të dalë dhe të japë një prononcim për mediat, me siguri dhe tjetë sekretari i përgjithshëm i LDK-s, i cili po merë pjesë në këtë takim Ismet Beqiri, përveç ti po marrin pjesë edhe Lutfi Haziri, Veliu e të tjerë zyrtar. Zyrtarisht nuk dihet motivi i këtij takimi, por supozohet se ka të bëjë me atë që LDK e ka sjellë në opinion që sa kohë, pra mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme, qysh e the edhe ti, sot Lidhja Demokratike e Kosovës, por edhe vetëvendosje e kanë bojkotuar seancën e Kuvendit të Kosovës, duke i pamundësuar pushtetit që të kalojë shumicën e projekt ligjeve. Atëherë na jemi tu prit. Këtu kur të ketë diçka të lidhemi prapë. Merem, faleminderit shumë për gjithë këto informacione. Ne do të vazhdojmë me rrjedhën e emisionit derisa të kemi diçka të re nga Merimi. Sot një person që ka udhëhequr për goxha kohë Kuvendin e Kosovës, e që tani është në kryet e Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës, ka botuar një libër. Nexhat Daci, mysafir me këtë rast pati edhe kreun e shtetit, zotin Hashim Thaçi. Si një koqir po e pret mysafir presidentin Hashim Thaçi që ky i fundit u tha se ja mori idenë e korrigjimit të kufive të shtetit. Por kjo temë nuk u fol të hënën. I pari i vendit erdhi në promovimin e librit Lindja e vështirë e shtetësisë së Kosovës të akademik Nexhat Daci. E këtu më shumë u trajtua rruga e zorshme që ka kaluar vendi deri tek shtetësia. Në vitin 2000-2006, për që ta flet libri akademik Nexhat Dacit, kanë qenë vitet më të shtira, por edhe vendimtarët që quan e lindjen e shtetit tonë që egzojmë sot. Për dallim prej asaj kohe, vetë autori i librit tha se tash po punohet krejt ndryshe. Nuk kanë gjallë që në seanca plenare të ketë konfrontime të turpshme që janë në kohën e sot. Në tëtë gjithë shka ka qenë e përqendruar që të kryohet një shtet funksional që e dojnë qytetarët e Kosovës. Në këtë promovim, akademik Daci shprehu edhe një breng tjetër. Si është e mundur në një vend ku nuk ka lirit levizjes, krejt koha të shpenzohat kur po erëcojnë qeverin ose kur po erëcojnë prezident? Ky u shprej shgënjur edhe nga bashkësia ndërkombëtare që tash sa kohë vetëm po krijon situata të cilat sipas tij po çojnë në izolimin e mëtutjeshëm të vendit. Bëhen aksidente që mos të vijë liberalizimi i vizave. Derisa i pari vendit i pohoi këto që tha akademiku, nuk pranoi të deklarohet për përmbajtjen e librit në të cilin përshkruhet ideja e bashkimit të Luginës me Kosovën. Ministria e Bejtush Gashit, i cili realisht nga sot, si pas gjitha gjasa, nuk do tjetë me në kryet e këti dikastiri, ka pranuar sot rreth 130.000 euro mbështetje financiare dhe krejt këtë për ta zvogluar numrin e armeve pa leje në duart e Kosovarë. ...260.000 armë të vogla ilegale janë në tërvendin. Për konfiskimin e tyre, Ministrisë së Punëve të Brendshme po i dhurohen fonde në vlerë të 130.000 eurove. Në këtë çështje, kjo e fundit po mbështetet nga zyra e UNDP-s në Kosovë dhe ambasada gjermane, që nënshkrua një marrëveshje të hënën për këtë. Përfaqësuesja e përhershme e programit për zhvillim të kombëve të bashkuara, Ulrika Rikardson, thotë se lufta kundër përdorimit të jashtëligjshëm të armëve është element kryesor në sigurimin e paqes për qytetarët. I dim shumë mirë pasojat e këqija të përdorimit të armëve në shoqëri. Kemi parë shumë shpesh këto pasoja dhe një numër i tragjedive të mëdha janë pasoje përdorimit të armëve.
Krenar që ky projekt po mbështetet nga vendi i tij, është ambasadori gjerman në Prishtinë, Christian Held. I think it's also with a sense of Mendoj se me krenari ne po morrim pjesë në financimin e aktiviteteve në fushën e kufizimit dhe heqjes nga qarkullimit të armëve të vogla dhe të lehta. Uroj punën e ekipit të UNDP-s që kanë bërë bashkë me Sisakun. Kjo iniciativë është pjesë e projektit të sigurisë të Kosovës, i cili synon edhe përmirësimin e legjislacionit dhe harmonizimin e tij me ato të BE-s, rritjen e dorëzimit vullnetar të armëve, regjistrimin e lejeve për anëmbajtje dhe databazë për eksportin dhe importin e tyre. Thank you everybody. E një britanike erdhi nga Londra në Prishtinë për të sjellë gjësende që lidhen me jetën dhe kohën kur ka jetuar heroi kombëtari shqiptarëve Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Ajo ka hapur një ekspozitë me këto eksponate, nga të cilat realisht të cilat mund t'i shohim edhe për herë të parë disa nga to. Nga Londra erdhi në Prishtinë. Koleksionistja Patricia Nugj në kryeqytetin kosovar po qëndron për ekspozitën e saj personale, të cilën e hapi të ënën në Bibliotekën Kombëtare dhe Universitare të Kosovës. Atë ka quajtur Jeta dhe kohërat e Gjergj Kastriotit Skënderbeut, derisa aty ofrojnë shumë vepra që vizitorët mund t'i shohin për herë të parë. Punën e britanikës po e vlerëson i pari këtij institucioni Fazli Gajraku. E pas fati në atë kohë ta pranoj prej saj librin që tashmë në bibliotekën kombëtare është librin më i vjetër. Historia Skënderbeut, botimi i Habsburgut i vitit 1533. Dhe duke qenë dhe kjo referencë na mban si themi një frymëzim për të nderuar respektuar Patricia Nuçi. Ndërkaq, autori e kësaj ekspozite tregoi se si kishte dëgjuar për herë të parë për heroin kombëtar. Dhe një ditë emri Skënderbeut u përmend në një bisedë. After the customer left, I looked Skanderbeg's name up in the Encyclopedia Britannica. Kur klienti i iku, kërkova për emrin e Skënderbeut në Enciklopedinë Britannica. And gathered from the article that he was an important warrior. Dhe kuptova që ai ishte një luftëtar i rëndësishëm and a towering figure of the 15th century. Dhe një imazh kolosal i shekullit të 15. Kjo ekspozitë u mbështet nga qeveria e Kosovës. Përurimi i tre shtatorëve të tre liderëve të lidhës shqiptare të Prizrenit me 25 nëndor, dhe për hirë të vitit marë kombëtar Skënderbeut me 26 nëndor, në të matë mbledhje e dy qeverive. Për vizitorët, ekspozita do të jetë hapur edhe të martë. Do të shkojmë tani në Maqedoni, atje kuvendi i Maqedonisë ka nisur diskutimet për ndryshimet kushtetuese me cilat realisht edhe mund të ndodhë ose mund të mundësohet ndryshimi i emrit apo emri i ri i Maqedonisë. Për të marrë më shumë informacione rreth asaj se çfarë po ndodh tani në kuvendin e Maqedonisë, çfarë po ndodh në Shkup, do të lidhemi me njohësin e rrethonave, analistin, gazetarin nga Shkupi, Xhelal Neziri. Zotë Neziri, mirë se erdhët. Mirëse u gjeta. A mund të na thuash, lutem, cilat janë të rejat nga punimet e kuvendit të Maqedonisë dhe çfarë pritet realisht nga ky takim? Momentalisht parlamenti është duke diskutuar, pra që nga paradita e sotme, është duke diskutuar lidhur me mundësitë që të miratohen amendamentet kushtetuese të cilat burojnë nga marrëveshja e Prespës, një marrëveshje që i vuri pikë problemit 27 vjeçar me emrin që kishte vendi dhe që ka bllokuar Maqedoninë në rrugën drejt integrimit në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Tani është seanca plenare ku të gjithë deputetët, si të ato të pushtetit, ashtu edhe ato të opozitës, janë duke shprehur qëndrimet e tyre lidhur me marrëveshjen, lidhur me mundësinë e votimit dhe lidhur me mundësinë që të hapet kushtetuta për të ndryshuar apo plotësuar me amendamentet nga marrëveshja e Prespës. Nga jo që drejt më tani dëgjohet, është një lloj disonancë në radhët e opozitës, ku gjepësiese e deputetëve të VMRO dhe PMNE-s janë kategorikë se asnjë lloj argumenti ose asnjë lloj përpjekje qeverisë nuk mund të bindë ato që të përkrahin marrëveshjen e Prespës, të cilën ata e quajnë të vdekur, ndërkohë që ka një grup tjetër të deputetëve
po të vëmërohet DPMN, që ka një qasje pak më të butë ndaj marrëveshjes dhe sikur lën hapësirëse që për të njëjtën base dhe mund të përkrahen. Ti rikujtojmë shikuesit në Kosovë se për përmiratuar amendamentet, pra që me të cilat do të ndryshojë kushtetuta në Maqedoni, nevojiten 2/3 e votave, ose 80 deputet nga 120 sa numëron parlamenti i Maqedonisë. Shumica aktuale ka një numër prej 67 deputetesh, plus 4 të opozitës shqiptare, dhe gjithsej mblidhen 72 deputet që janë të gatshëm të përkrahin ndryshimet kushtetuese. Pra nevojiten edhe 8 deputet të vëmërohet të përmanesh opozitare që ndryshimet të ndodhin. Është shumë e vështirë që kjo të ndodhë si pas gjitha gjasave, gjitha vërsimet thonë se pa një loj amnistie për rastin e 27 prillit ku kjo parti organizoi atë rastet e dhunës në parlamentin e Maqedonisë dhe pa një loj falje ndaj disa lëndëve që kanë të bëjnë me korrupsion dhe krim të organizuar që hetohen nga ana e prokurorisë speciale, do të jetë rënd që VMRO do të mbanë të përkrah këto ndryshime kushtetuese. Ajo që në fakt bëri sot kryeministri Maqedonas Zoran Zaev ishte pikërisht kjo, pra ai tha që shtrin dorën e faljes për rastin e 27 prillit drejt opozitës, me atë që të gjitha ata që akuzohen për dhunë ndaj parlamentit dhe ndaj deputetëve të lirohen nga ndjekja më teshme, gjë që u mirëprit nga ana e VMRO dhe PMNS, ndërkohë që ende nuk flitet se çfarë do të bëhet me rastet ku kemi ndjekje të ish zyrtarëve të qeverisë dhe VMRO dhe PMNS që kanë bënë me keshpëdorim detyre, midis cilëve janë edhe Nikola Gureshki dhe gati ish struktura e VMRO dhe PMNS. Do tjetë një debati që nuk do të përbyllet sot, pra, debat parlamentar që do të gjasë së paku 5 ditë, dërko që bashkë regulores mund të gjasë deri në 10 ditë. Një hapsirë kohore kjo e cila natyrisht do të shfrytëzohet për pazaret ndryshme politike, me qëllim që të bindet në thojza VMRO dhe PMNE që të përkra ndryshimet kushtetuese. Zotin Meziri, faleminderit shumë për gjitha këto informacione dhe ju urojmë punë të mbarë. Mirupafshim. Do të vazhdojmë tani me një blok marketingu, paraprakisht ju informoj se pas pak në këtë studio do të kemi dy zonja, një nga pozita, një nga opozita. Bëhet fjalë për Arbulina Balaj Halimi nga deputete e Nismes Socialdemokrate dhe Valentina Bunjaku Rexhepi, deputete e Lidhjes Demokratike të Kosovës, me cilat do të diskutojmë për zhvillimet e sotme në kuvend, do më dhënë blokimi, bojkotimi dhe cilat do tjetë zgjidhja realisht e kësaj situate në cilët ndodhen sot legislativi. Zonja Zotri, jemi rikthyer në studio dhe si që ju paralajmërova dhe më herët, me mua sot do t'jenë dy zonja. Bëhet fjalë për Albulina Balaj Halimaj, nga është deputete e Nismes Socialdemokrate, zonja Balaj Halimaj, mirë se jete. Dhe Valentina Bunjaku Rexhepi, deputete e LDK-s. Zonja Bunjaku Rexhepi, mirë se jete. Faleminderit për pjesën. Atëre po e filloj me ju, zonja Bunjaku Rexhepi, ju sot s'keni qenë në punime të kuvendit. Cila ka qenë arsye? Duke pas parasysh se realisht sot në rend dite ka qenë edhe një rezolutë që është propozuar nga një parti opozitare, në këtë rast PSD-ja. E cilën realisht në kohë më parë, kur ka mbet ajo e pa, për thëmë, nuk ka ardhë radhan si pikë e rend ditës, nuk është se nuk e keni mbështet. Fillimisht nuk është e njëjta rezolutë, ka pikat të cilat nuk janë njëjta me propozimin e rezolutës tonë, nëse mund me pa dhe vetë, në besoj që e kini pa, është në vetë pa qëtë kuvendit. Lidhja Demokratike tani ma e ka pozicionin e qartë, se nuk do të merë pjesë në seancat eftume nga Kadri Veseli, për derisa nuk ftohet seanca e thirur nga opozita, të cilën seance kemi thirë ko më parë, dhe asniherë nuk është thirë ajo seancë. Realisht është thirë seanca, po opozita nuk kanë marë pjesë, dhe ne nuk kemi pasë korëm të mjaftushëm që të vazhdojmë me atë seancë. Njëkosisht edhe këta
një orë përpara pozita, domethënë ka thirr seancën dhe ne kemi marr pjesë edhe këta të njëjtit nuk kanë pas korum. Themi të qartë këtu dhe është mirë për opinionin që shumica ekziston në anën e opozitës, sepse 57 deputet shqiptar jemi në opozitë, ndërsa tani këta janë 62 bashkë me listën serbe. Dhe kur po dalin lista serbe, po e kërcënon këtë qeveri me bojkot dhe me kërkesat e veta të cilat edhe po e pengojnë mbarvajtjen e kuvendit të Republikës tonë. Në këtë rast, kjo qeveri nuk di, sot kanë marrë seancë, e kanë vazhdu, do me thonë, seancën e mbetur në gjysmë, dhe nuk e di me çfarë arsye kanë marrë seancë me këta numra, pakt që i kanë, ku edhe njëri prej deputetëve tyne ka lëshu sallën sepse s'ka dashur me bukurumin e qeverisë dhe kjo qeveri me këta numra që nuk tani më nuk i ka realisht se janë plus 20 pakicat, besoj që duhet me pas të qartë se është koha që kjo qeveri të jap dërheqje vetë dhe të shkojë vendin në zgjedhje, sepse pa dhonë dërheqje kjo qeveri nuk mundet me u zhvillu ky kuvend me këta numra dhe me këtë mazhëron që tani e kanë. Zonja Balaj Alimaj, realisht kur jemi të zgjedhjet, sot përveç se një deputet nga partia juaj realisht e pamundsoi kurumin, zoti Mlajm Zeka, i cili me zëtë është në arrest shtëpiak, i është leju në pjesëmarja në kuvend, më me zëtë ai nuk e ka kriju kurumin, dhe më dhënë ka dalë në momentin kur realisht veç kam pas të fillojnë punimet, e po ashtu ka qenë një deputet nga partia juaj që ka një kërkesë paka shumë njëjtë me atë që po e thëtë dhe zonja Bonjo Kurigjepi, që janë zgjedhjet e reja. Nuk ka qenë kërkesë e deputetit tjetër për cilin e kemi fjallën, për Zafir Berishën, po nuk ka qenë kërkesë, ka qenë një shaka në cilin deputeti Berisha i thotë kryetarit kuvendit që hajde po shkojmë zgjedhje se kështu nuk shkon, po ka qenë në formë shakaje më shumë. Po realisht a shkon kështu zonja? Zoti kryetar e kapi këtë fjalë dhe e kontestoi ose i dha kohë tjetër e kështu, ndërsa për deputetin tjetër zotin Zeka, është çështje e tij nëse don me bë kurumin ose jo, ne më vonë e bëm kurumin, vazhdojmë seancën. U votum shumë projekt ligje edhe në lexim të parë, por edhe në shqyrtim të dytë, dhe kjo edhe kështu rrjedhi sot seanca e sotme. Megjithatë kanë bërë, nuk e kuptoj, pa kalu një prej pika u gjatë rëndësishme. Kanë bërë vetëm gjërat të cilat nuk i ka votu lista serbe. Unë nuk po dua të them që VV dhe LDK janë në të njëjtën linjë, po kështu po bie të jetë, sepse lista serbe, VV dhe LDK nuk po votojnë për të njëjtat gjëra, ose në fakt VV dhe LDK nuk po votojnë për të njëjtat gjëra që nuk votojnë lista serbe. Pra, çka do që ka të bëj me shtetin, lista serbe nuk e votojnë. Pra, pse VV dhe LDK të janë në të njëjtat linja? Me gjithat janë opozitë dhe pozitë, më thonë një dalim në shta fare nuk ka rëndësi kjo, kur është në pyetje vendi, fare nuk ka rëndësi nëse je pozitë ose opozitë, kur është në pyetje për shembull projekt ligji për kompleksin memorial Adem Jashari, opozita është dashur të vijë në seancë të paktën vetëm për këtë pikë dhe të dalë jashtë. Por këtë nuk po e shohin të arsyeshëm. Madje po pyesin me çfarë arsye po marrin pjesë në seancë. Ne jemi të paguar nga këta qytetarë për këtë punë, të marrim pjesë në seanca dhe kemi përgjegjësinë dhe kemi obligim të çojmë këto çështje përpara. Zonja Bunjaku tha që LDK ka pozicionin e qartë, por po dua t'i them që është i qartë, por pozicion i gabuar. Prandaj ju lutem të ktheni në seanca, të çojmë gjërat përpara sepse për këtë edhe jemi deputet. Zonja Bunjaku, ju po kërkoni zgjidhje. Realisht e keni përsërit disa herë, e thatë edhe ju, pse nuk po ndërmerni hapa konkret që të shkuhet në zgjedhje? Para se me u përgjigj pyetjen e ju, dashta me thonë që është turp, me thonë që BVJ-ja dhe LDK-ja dhe serbët, lista serbe. Lista serbe është në pozitë, ne jemi në opozitë, e para. E dyta, Lidhja Demokratike nuk jep mundësien listës serbe me menagju me gjithat kuvend dhe me gjithat numra tani që pozita i ka. Dhe me thonë këta i kanë 62 numra me listën serbe. Dhe ne, Lidhja Demokratike dhe Vetëvendosja, nuk është që jemi të njëjtë në ideologji, nuk ndërhyva, mësëm ndërhyjë të lutem. Ashtë tërpë mos me votu në kompleksin memorial? Mësëm ndërhyjë të lutem, mësëm ndërhyjë. Kur është momentin a vi me votojmë? Unë thash nuk përthem unë që
Nuk janë të njëjtë me ideologji, po janë opozitë e bashkuar, kundër kësaj keqeverisje, kundër këtij kryeministri, kundër këtyne zaventsministrave, ministrave, zaventskryeministrave, sepse kjo qeveri gjithçka në këtë Kosovë, prej kur është në qeveri, gjithçka ka degraduar me qytetarët e Kosovës. Dhe nuk do me thonë që nuk kemi arë sot me votue për këtë kompleksin memorial, s'do me thonë se po më nëjë lezimin e parë, lidhja demokratike e ka votue. Tani, qëndërimi dhe pozicioni lidhjes demokratike është që të mos marrim pjesë se anë, sepse kjo është qeveri e pakicës, nuk është qeveri e shumicës. E para, e dyta, duhet më na ftu se anësën e ftu me nga opozita, momentin që Veseli, e shetë arsyeshme, me ftu seancën e thirrur nga opozita, me rezolutën e opozitës, na do t'jem aty. Ne do t'jem edhe aty ku e shohëm të arsyeshme që këta absolutisht nuk mundën pa opozitën me që asë një proces para. Sepse gjithë ku duhen për shalë marveshje ndërkomtare, duhen 2/3, nuk kanë asë një farë mundësie. Dhe fati ty në mbarët prej listë të sërbe. Nëse lista sërbe nuk hinë kuvend, këta veç shqiptarët me medin kuvend, nuk kanë koron për me vazhdu seancët. Dhe normalisht që ne paguhemi për këtë pomenoj këtë punë që e bëjmë si deputet, po para së gjitha vijemi aty për me mbrojt çdo qytetar të Republikës Kosovës. Dhe ne po mendojmë si lidhje demokratike se vetëm në këtë mënyrë tu e pengu këtë qeveri, këtë keqeverisje, tu e pengu ne mundemi me ndihmu qytetarët e Republikës Kosovës. Dhe për këtë arsye lidhja demokratike ka pozicionin e qartë dhe qeveria aktualisht duhet të gjenë zgjidhjen dhe të ftonë seancën e thirrur nga opozita, mandej ne do të vendosim në organet e partisë se si do të veprojmë më tutje. Tani sot ka qenë seanca e mbetur gjysmë dhe do me thonë nuk është thirrë seancë e re, por seanca e mbetur gjysmë dhe këta kanë ardhur. Do me thonë kandidati tyne nuk po ja bën kurumin, po sikur del edhe lista serbe mos ja bëjnë kurumin, edhe pse lista serbe kur të hyn ato hin me kushtet e veta, edhe hin me kërkesat e veta, këto e dinë gjithë qytetarët. S'po e thon veçon. Realisht, një problem pak ka shumë të tillë e keni pasë në qeverinë kaluar ku numrat e listës sërbe me gjithate kam pasë një farënësie. Qeveria kaluar ka pasë 3 numra, jo, mësë keqë interpretat. Po, qëfar mund bëjë, LDK-ja tash që parimisht tja, po thëmë, tja kufizojmë listës sërbe këtë fuqi. Mendoni se vi zgjedhjet apo... Zgjedhjet. Që është kategori konstituzive. Legislacionin e kaluar nuk ka pasë... Ka që numra, kanë qenë 83 numra. Normalisht që është... Ka pasë rase, po vlasë... Ka pasë rase, sepse kërë odosh 2/3, normalisht. Po këta dhe për ligjet e thjeshtë, dhe korumi nuk mundën me bo pa listën sërbe. Të kuptomi, këtu dalojmë, do me thonë. Sepse nëse nuk hynë lista sërbe, në seancë këta nuk e kanë korumin për me vazhdu seancën. A gjithë, po mënojnë mandatin e kalum, kanë qenë lista sërbe, është dosh vetëm kërë odosh më votu 2/3. Po vishë një farëfor me faktin që ju, edhe ju si opozit një farëfor me pjap një mundësin listë sërbë që ata këtë këtë fuqi, sepse po të futëshit ju, shumë pika të rendidistë këshë me kalu pa u varë prej... Ne kërë kemi pas të arsyshme, kërë kemi marë pjesë në përsoanca, të gjitha pikat të cilat kanë qenë të arsyshme dhe në të mirë të qytetarve të Republikës Kosovës, ne i kemi votu. Dhe pa votat e tona, më stëmë, s'këshin mujtë me kalu asë një projekt legjë deri tani që kanë kalu. Edhe kimit kjartë, lidhja demokratike ka tirë seancë dhe jashtë zakonshme për me i kalu marveshje ndërkomtare. Sepse nuk kam pas mundësi me i kalu pozita marveshje ndërkomtare. Dhe ne i kimi po atë arsyshme se ato marveshje janë në të mirë të qytetarve të Republikës tonë dhe i kimi tirë seancë dhe jashtë zakonshme i jena bu bashk dhe i kena votu marveshje ndërkomtare. Tani i kena tjetër pozicion sepse qeveria do të me mendu mirë me kokë të ftoft, si ju duhet edhe opozita, si ju duhet edhe numrat, që s'po mujnë me u zhvillu, së është një mazhorantë se pakicës. Zonja Bonjoko Regjepi, po thoni që në qka ka në të mirë qytetarëve, jeni të gatshëm me mështit. Këtë rast e realisht edhe rezoluta për dialogun, është në të mirë qytetarëve. Sigurisht, edhe në mirë Kosovës. Ju përkërkoni një seancë cilin e keni kërku edhe nuk jo është zonë e drejta me mbajtë, ose keni provu ka dështu. Pse atëherë pakte nuk ju përgjigjet pozitivisht takimit që ka ftu Veseli që takim një rezolut ku do të ambëshesin gjitha partit, sepse më parim për këta edhe rezoluta juaj ka mungesa,
domthonë edhe ana sjelltas, edhe rezultata juaj për këtë mund të ketë mungesa. Nëse të ketë një... nëse kërkoni përgjigjen. Ne kemi thirrë seancën në orë 10. Zoti Kavaseli ka thirrë seancën në orë 9. Domethënë për me formu grupin negociator. Dhe na kemi pas seancën e thirrur në orë 10 për rezolutën, që më ndalu thoqet për me bizedu për shkambimin e teritorit. Konkretisht, pse nuk ju keni përgjithë, se e dim po, mirë, po, paka shumë si ka ndohet. Po pse ata nuk e majten seancën e ftume nga opozita në ora 10, rezolutën të cilën e propozoi opozita për me ndalu thoqin me bisedu për shkëmbimin e teritorit Republikës Kosovës dhe sovranitetin e saj. Dhe në këtë rast, ata thirrën një orë përpara seancë. Atëherë, pse na të ulemi një tavolinë kur fton partitë politike Zoti Veseli dhe me u koordinu rreth rezolutës? Kur s'kena pas se më koordinu, sepse kemi pas në nënshkrimat, e kemi thirrë seancën për rezolutë, është dashur mu thirrë seancë, mandej seanca tjera shohim edhe bëjmë, kishim vazhdu tutje. Ndoshta në çat seancë kish dal diçka krejtë re ku kish dashë mi shku për shtati edhe pozitës. Po ata nuk e ftuan seancën edhe na e bojkotuan kuvendin. Atëherë nëse nuk kanë nevojë këta për opozitën, le të vazhdojnë, le të votojnë, le të kalojnë të gjitha projekt ligjet dhe le të shohin qytetarët e Republikës Kosovës se çka po mundën dhe si po punojnë dhe si po veprojnë. Zonja Bola Halimaj, realisht në diçka sigurisht kisha dashur se ta keni koment rreth asaj çfarë tha zonja Bunjoku Rexhepi sa i përket, domthonë mos pjesëmarrës ta kem që tani ka mbet peng realisht komplet ky proces. Po. Kemi disa propozim rezoluta asnjëra. Ata kanë thirrë një seancë dhe kanë dështuar sepse nuk kanë pas kurumin e duhur as këta. Do të thonë nesër bëj numrat zonja Bunjaku, nesër e thirrin besoj seancën edhe urdhroni e votojnë rezolutën kushdo që don. Pastaj jemi te lista serbe. Vetë opozita dhe zonja Bunjaku tani më po e bëjnë faktor listën serbe. Po e bëjnë vetë faktor listën serbe. Apo mendoni zonja Bunjaku dhe apo prisni që lista serbe për shembull ta votojë memorialin në Prekaz? Edhe këtë po e prisni? Po, e kemi shumë qartë, lista sërbe, nuk e votan këtë, pra ndaj është opozita, ndërsa kur jemi të marveshjet, asë një marveshje, asë një herë, nuk ka kalu pa opozitën, sepse duon dy të tretat. Cila pozitë, cili pushtet e ka pas këtë mundësi? Asë njëri pushtet, asë njëra qeverisje, pra ndaj duhet edhe opozita në këto raste. Saj përket... zgjedhjeve, pra këta nuk e kanë problemin as të rezoluta, as të seancat, këta e kanë problemin të pushteti. Pra jemi ne në pushtet, vazhdojmë me rezoluta, vazhdojmë me dialog. Si jemi ne në pushtet, nuk marrim përgjegjësi ju, zonja Bunjaku, bashkë me partinë tuaj, po edhe partinë tjetër opozitare, jeni dhe jemi për të marrë përgjegjësi. Pra atë jemi atë. Pra ndaj duhet me bashkëpunu. Cili është kuptimi nëse na nuk bëhemi bashkë? Cili është kuptimi? Imaginoni, sot lexova një deklaratë të shefit grupit tuaj që me Serbinë mund të dialogojmë, jo s'mund të dialogojmë, jo mund të arrim një bashkëpunim, po ku po mund të arrish vetëm bashkëpunim me Serbinë kur si e në gjendje të arrisësh një bashkëpunim këto me partitë në Kosovë, me partitë shqiptare të Kosovës. Por nëneve po bëhemi bashkë, po e bëhemi një rezolutë, se sot kemi tri rezolutë, a e kemi rezolutën e PSD-s, e kemi rezolutën e pozitës dhe e kemi rezolutën e komplet opozitës. Hajdeni, bëhemi bashkë, ta bëhemi një rezolutë të vetme, të jemi të gjithë në një delegacion dhe të ecim për pare. Pra, nuk është problemi të rezolutat, sepse të tri rezolutat paka shumë i kanë pika të ngjashme. Thirrjen ose po them esencën e kanë janë të ngjashme. Atëherë hajdeni dhe bëhemi bashkë. Jo problemi, jo tjet, jo, po gjithmonë duhet ta përsërisim. Duhet ta përsërisim. Problemi nuk është rezoluta, problemi nuk është dialogu, problemi i opozitës është pushteti. E pushtetin duhet me fitu valas, s'mujna me ju dhonë.
Apo do një mërzu qeverinë? Do me thonë tash une, veç tash minutajën të më replikën. Listën sërbe faktor, ne nuk e kemi bo. Po, në momentin kër ju e keni formu qeverinë, na me orë të tëna, u dashtë me pritën listën sërbe më ashtë me kushtetutë. Ajo është diçka tjetër. Numrat shqiptarë, mërdi njerë, bëni ju 60 numrat shqiptarë. Po, pëse moj Valentin nuk jelë, hajde, që të bëjtë të skullike, hajde në qeverisje. Bëni 60 numra mas në internet ose vëvoja. Po debat kështu tutem. Po urdhno Valentin, pse po bën faturën? Po le të kryem fillimisht bëni 60 numra shqiptar, 60 deputet shqiptar ose edhe Navi. Po nuk kanë mundësi sepse 62 janë me gjithë listën serbe. Po mirë tash folja Albulin, lutem shumë, kimir kuptem, kujdes, lutem. Veç për gjigjna ato shka ata. Domethënë faktor listën serbe s'po bojnë na, po e keni bojë sepse kur e keni informuar qeverinë kena prit me orë të tëna dhe jo, jeni 45 deputet shqiptar e 20 jenë të listë të sërbe. A na deputet shqiptar opozita jemi 57. Kuptoje që ta mirë matematikën nëse kupton mirë analizoje. E para e dyta, komunikata e zotit... Zonja Bjellon, kërkoj fale, du të ndërprejmë tani në nënkritari LDK-s, në partijës të ujë, a zotit nuk po e shofë, Agim Veliu është duke u deklarua para media pas takimit. Dhe gjojmë se qëfar ka për të senaj. Për zgjedhjet eventuale që për ne nuk janë largë, su që ne po punojmë në dy drejtime edhe me struktura tona të lidhjes demokratike gjithandej Kosovës, po edhe me grupin e deputetve në mënyrë që të shkojmë ka mbledhja e këshillit të përgjithshëm në të cilën mbledhje lidhja demokratike do të ketë qëndrimin definitiv dhe formësimin e qëndrimit përsa i takon dialogut edhe çështjeve që e thash që janë me interes për Kosovën. Po ne po punojmë edhe me subjekte tjera politike që të bëjmë numrat për rrëzimin e kësaj qeverie, sepse sa ma shpejt që kjo qeveri të bi është ma mirë për Kosovën, për arsye se si pas nesh, kjo qeveri e ka humbë legitimitetin e qytetarëve të Kosovës edhe sigurisht në një proces të ri, të arshëm, institucionet e Kosovës duhet të kenë legitimitetin për të marrë me temat e rëndësishme edhe me temat që e në vitale për qytetarët e Kosovës. Po sigurisht ne po bisedojmë intenzivisht edhe me subjekte opozitare, po edhe me deputet brenda koalicionit aktual, në mënyrë që ta bëjmë numrin e nevojshëm edhe ta paraqesim mocionin para kuvendit. Po sigurisht ditëve tashme ne do t'ju informojmë më saktësisht. Ju faleminderit. Kjo ishte deklarata e nënkryetarit të LDK-s, zotit Agim Veliu. Ne do të vazhdojmë debatin me të ftuarën në studio. Zonja Bunjaku Rexhepi, fjala ishte juaj, mund të vazhdoni. Kërkoj falje edhe një herë. Asnjë të keqe. Do me thonë listën sërbe nuk po faktorizojnë, po e kanë faktorizuar qeveria, sepse nuk kanë mund as 45 deputet, 46 deputet nuk janë pa listën sërbe. Do me thonë janë 45 deputet shqiptarë, ndërsa opozita i ka 57 deputet shqiptarë. Foli për një deklaratë të zotit Hoti, unë besoj që nuk e ka kuptua Albulena Mira atë deklaratën e komunikatën e zotit Hoti, që e ka lëshu se e ledzova one, dhe sa i përket e hajde të bomi bashkë, sepse ju na pedojmë veç pushtetin, nuk është e vërtet, sepse ju jeni partia shumë e vogël për me sinu pushtetin. Ju jeni, ata kush fiton që aty një ju një bashkan gjitë edhe me metë në qeveri. Ju e keni këtë synem, se ju nuk keni asë një mundësi prej so për që njene me kalu, do me thonë, një më urritë si parti. Kështu që është mirë mirujtë relacionet me lidhjen demokratike, sepse shumë shpejt lidhja demokratike do të vije në pushtet,
Këto po e tregojnë edhe sondazhet, po e tregojnë edhe qytetarët, po e tregojnë edhe gabimet e kësaj qeverie, që po na mundsonin na murrit me gabimet që po i bënin. Zonja Bunjako, që të fokusohen pak më shumë tek kjo. E kam një pyetje. Jo, veç po duam të thonë që unë jam shumë krenare që jam nis, sado që vazhdoni, vazhdoni, nuk thash asnjëherë për një subjekt politik. Absolutisht kurgjë. Vetë thash që jeni dëgjël. Thash kurgjë. Vetë thash se jeni dëgjël, krahasu me neve. Na jeni zonja Bola Halima, jeni ato punë, çato s'ka nevojë. Një pyetje për ju, sepse duhet të marrë edhe një qendrim sa i përket prapë me listën serbe nga zonja Bunjako Rexhepi, po nga ju, domethënë LDK-ja nuk e ka mbështet ekipin negociator në krye të cilit është emëru zoti Limaj. Realisht nuk e ka mbështet as parti tjera opozitare, përfshi edhe PSD-ja dhe alternativa që paktën takimet e fundit kuvendit ka qenë pjesë e kuvendit, në një varforme i ka mundcu punimet në kuvend. Domethënë, si ishin jo këto, se cili duhet jetë vazhdimi nëse zoti Limaj edhe ekipi i tij nuk e merr një mbështetje? Jo, jo e keni ndëgjuar zotin Limaj në për shumë deklarata të tij që ka thënë, madje edhe në kuvend që ka thënë, unë ua jap mundësinë madje edhe LDK-s. LDK-s e janë edhe udhëheqne, vetëm ama të bëhemi bashkë dhe të shkojmë si delegacion shtetëror. Jo partijak, jo politik, si delegacion shtetëror. Zoti Limaj është në gjendje t'u jap udhëhecin e delegacionit të LDK-s, vetëm që vendi ynë të përfaqësohet me dinjitet. Pra, këta nuk e duan as këtë, sepse unë e thash çka duan këta, pra pushtetin. Në momentin që këta janë në pushtet, këta janë në gjendje të shkojnë, këta janë në gjendje, këta janë në gjendje të shkojnë në Bruxelles, të bëjnë dialog me Serbinë, por problemi është sa këta po duan të dialogojnë me Serbinë si ekip. Prandaj, qeveria e ka mëru zotin Limaj dhe ne besojmë shumë në zotin Limaj, sepse aty ku është zotin Limaj nuk diskutohet për territorin e Republikës Kosovës. Prandaj është njëri i dur, në vendin e dur, këto janë çështje politike të LDK-s dhe VV-s që nuk e mbështesin zotin Limaj, po që deri më tani unë nuk e di si do të gjinden ose si do të shkoj kjo rrjedh, por që unë përsëri bëj thirrje opozitës puna, se të janë një delegacion të përbashkët. Balaj, zotin Limaj, ta më puna mësë me përkra. Po hajde më i banin sinqeresht, më duke të shumë e ollë për një parti ka është vogël, e unë si LDK me debatu. Shumë vegjelen si parti për me debatu dhe për më na diri gjura, ali është numrat dhe po bo, jo si parti e kom gjallës debatet e të kom kolege, po si parti e me shumë e vogël. Shumë nivelli ollë të është me një parti të vogël. Nuk mund të nisë mama në tregu, një veç ka duhet të në bo. Mos të kalojmë në gjona personale. Zonja Bunjako, du të pysë të shka se e përmenë gjatë tërkuës, realisht është lista serbe a i problemi, nështë ta kryesor. Pju po thoni që për ta eliminuar listën serbe, që realisht po i siel të lashe edhe kësaj qeverie, realisht gati se gjitha qeverive ku ka qenë pjesë e tyne, mënyrën që shpo e thoni ju, që duhet i kemi gjithësisi numrin mbi 6 një deputet shqiptar, a i bje kjo që një gjatë tilë mund të bëjë vishë një koalicion një elefantëve, si që jemi nësuar të adëgjojmë, dhe më thënë që i bje prapë koalicion një LDK për DK? Unë besoj që, jo, absolutisht, mështë këtë që interpretuon qytetarë në këtë temë, LDK për DK, absolutisht. Unë mendoj që shpejt edhe partinë qeveri... Kush mund t'i bëjë këta numra, pra, si pas teje edhe nëse shkojmë në zirë? Ta shdojshta me dhëmë përgjegjen. Unë besoj që partit, do me dhënë deputetet që janë në qeveri, ka deputet që unë personalisht i njohi, që janë t'interesun për me indimu, do me thonë, rëzimit të kësaj qeverie, dhe me këtë qeveri, nuk ka mundësi me ecë proceset para dhe me u zhvillu. Unë po presëm më në bashku deputetet e qeveris, edhe, do me thonë, ne i kemi 57 deputet, më në bashkanë gjitën, dhe po ka, sigurisht, po jemi të punurë, thaj që është si edhe momentin që i kemi numrat, ne do të arzojmë qeverin, sepse nuk mundët kjo qeveri, absolutisht me që proceset para, as bizedimet, as teritorët, as ushtrin, as edhe projekt ligje që nga kam prumë që maske dhe kështu që... Jo, se jemi në fund, jemi në fund, se ju thashtëm në fund. Jo, si LDK po vjen në pushtet, a i bën, a i rezervon një vend opozitës, a i është problemi LDK-s, a i është problemi LDK-s, a i është problemi LDK-s, u duk që është ka dhe... Jemi në fond, du vetëm... Lidja demokratike ka u dheqë me Isa Mustafën shkëllqyshëm, ku ju
bashkarisht jeni bo gjithë bashk kundër lidhjes demokratike. Kështu që kanë debatuar në këtë emision. Zonja Bala Jalimi, ju lutem se jemi në fund, duhet ta mbyllim. Se si udhëhet lidhja demokratike, edhe po duhet. Zonja Bala Jalimi, lutem LDK po e shet si zgjidhje cilat janë për ju ose cila është për ju zgjidhja. Shkurt lutem sepse duhet të kalojmë në temat tjera. Unë fash edhe po e përsëris, e vetmja zgjidhje është që më vë bashkë dhe më shku një delegacion shtetëror për bisedime me Serbinë. Kjo na tregon neve të fuqishëm para ndërkombëtare. Çka nëse një gjë e tillë nuk arrihet? Unë e kuptoj që secila parti opozitore, secila parti opozitare i don zgjidhjet, po ato fitohen bre nuk mirë. Po mirë, ne kemi fituar. Ju jeni shumë vëgjël me ju, na bile kena fituar më shumë se ju. Po nuk i keni fituar. Nëse ju fiton zgjidhjet na e dimi. Unë e pretoj nismën publikisht, çuçi ka nisma i ka dhënë votat, domethënë nisma i ka dhënë votat katër veselit për mërzu lidhjen demokratike pe pozitës. Domethënë tash ti po mendoj nisma nuk i ka dhënë. Mirë, i ka dhënë votat. I ka dhënë votat, mocionin e ka marrë dhe ka rrëzu. Tash nisma le të bëhet me lidhjen demokratike, tërzim se këta janë mësu. Kushtitir me shku me rrëzu. Qeveri edhe Ledin edhe me nivë Lutem se duhet ta mbyllim debatin. Mirë, është diçka që ka bërë. Nisma nuk është mësu kush ja e mësuj. Zonja ju kanë thirrë PDK-ja edhe keni rrëzuar lidhjen demokratike. Jeni tash me lidhjen demokratike zonë PDK. Njëjt kemi. Nisma e ka gjetur demokratike. Ju lutem, zonja duhet ta mbyllim. Unë ju falenderoj shumë. Zonja mirë, sigurisht mundesh shkurt lutem, po duhet ta mbyllim se e fash, domethënë nisma e ka ngritur. Mos kalojmë në xhana sepse në qeverinë nuk kemi po asë gjë të mirë. Ja. Pra i kanë pasur vetëm dy tema, me ato janë marë demarkacion, asociacion. Asë një element të mirë për këtë vend, nuk e ka bo qeverisja e kalun. Mirë. Kështë problem. Shkurt lutëm. Mirë, tash, po tash dhe. Mirë, e bot ftesëm. Në falë, bëq pak. Realisht, si ka punu lidhja demokratike, mu në këtë studio i kom të regu kësaj zojes. Dhe unë po eftoj nisme. Që që ka marë iniciativën për mërzu qeverin e lidhjes demokratike, leti bashkohet opozitës dhe të arzojnë për dëkën. Oke, besoj që këtë vendimi të akon nisme. Shikus të ndëruar, si që thamë edhe në fillim të emisioni, gazetarja e Klan Kosovës, Merita Neziri, ka qenë fituese e çmimit për storjen televizive në temën e varfërisë. Do t'i jekim tani një storje që ka të bëj me fëmijët e familjes Kurça nga Gjilani, me cilën realisht Merita edhe ka marrë këtë çmim, dhe pastaj do t'a kem në studio edhe Meritën për t'a treguar pak më shumë rreth punën saj edhe si po ndihet ajo pas këtij çmimi. Këta tre vuglush kanë mbetur në tavanin e shtëpisë së tyre në Gjilan. Prindërit nuk i kanë në shtëpi. Dikush nga fqinjët lajmëroi policinë, të cilët intervenuan me njëherë. Janë gjetur tre fëmijë prej moshës 1 vjeç deri në 4 vjet në tavan të shtëpisë në kushte jo të mira, do të thonë në një vend i ftohtë dhe në kushte jo të mira për qëndrim të fëmijëve. Ma pastaj janë thirrë dhe prindërit e tyre dhe ata janë intervistu këtu në policinë e Kosovës, po ashtu është thirrë edhe qendra për punë sociale. Baba i tyre po arsyetohet se në atë kohë po dërgonin në shkollë dy fëmijët më të mëdhenj. Kjo i shkon hyp nalt në tavan, e i kanë thirrë kjo i shia dhe i nore kanë morë e në tuqi po bjenë kja. Ju vetë keni lanë të dhëtë keni shkua? Po, unë e kumë këtëj që për këthejt gruja, kja së këthejt, ka që i kanë kënë shkuën. Pavarësisht këti arsuetimi, policia e Gjilanit kanë ngritur kalzim penal për prindrit Hatigje Kosumi e Rahim Korça, me dyshimin për kështrajtim e braktisje të fmive. Këta dy prindër janë të njurë për qendrën për punë sociale në Gjilan qysh nga viti 2012. Kemi të bëj me nanën e fëmive, e cila në të shumëtën e rasteve ushtron dhunë edhe ndaj burrit të saj. E njëjta ka ushtru dhe në vazhdimësi ushtron dhunë fizike ndaj fëmijëve të saj. Realisht kemi pasur rastin kur edhe kemi paraqitur edhe në polici edhe jemi marrë kjo veç ky rast vetëm na sillet në qendër për punë sociale. Në kohëve të fundit jemi duke përgatitur planin për t'ja marrë të drejtën prindore. Por në natyre nuk pranon që t'i merren fëmijët. Ja lo, kur kula në fëmijën të amë, os ja lo, edhe me të melonatin. Pse po dojnë ato me t'i marrë fëmijët? Se një që kira lom vetë, një dhe dhe u bonomë i t'ashtë. E tjera era i këni lom vetë? Jo, si këna lom tjera. A i qërë një mirë fëmijët? Sa t'ka mundë se një këqyri?
Për 34 vjeçaren, qendra për punë sociale kishte kërkuar edhe ekzaminim psikiatrik. Kërkesa e jonë pranë gjykatës për me trajtue si trajtimi detyrueshëm psikiatrik në ndalim që ekziston institucioni në ÇKUK, ne kemi bërë kërkesën. Gjykata thirrë dhe thotë si keni mujtë ju me bërë, se ju s'keni të drejtë me bërë. Zotëni, kush duhet me bërë atëherë? Nëse nuk e bënë organi kujdestarisë, që është drejtë për drejtë për kujdesin e fëmijëve, që e dinë që është në të mirën e fëmijëve, kush duhet me bërë? Klan Kosova ka kontaktuar të entën pas ditë zëdhënësin e gjykatës në Gjilan, Sabit Shkodrën, për këtë rast. Shkodra tha në përmjet telefonit se të premtën do të siguroj më shumë informacione rreth rastit pasi të kuptoj se cili gjykatës po merret me të. Shikues të nderuar, kjo ishte njëra nga kronikat e realizuara nga gazetaria e Klan Kosovës Merita Neziri, e cila sot realisht ka marrë çmimin për gazetari televizive, për storje televizive, çmimin në temën e varfrisë për këtë vit. Dhe Meritën e kemi tashme në studio. Merit, mirë se erdhe dhe urime. Mirë se u gjej, faleminderit shumë, Kosovë. Merit, e pam storjen, sigurisht ti ke realizua dhe kronika tjera sa i përket kësaj familje. Mund të na thuash pak më shumë, domethënë, që kur ka fillu rasti edhe deri te storja e fundit që është bërë, nëse zgaboj, para pak ditëve. Po. Realisht një far follow-up se ku ndodhe tash familja. Ashtu po, ne i kemi përcjell gjendjen e familjes në fjalë, familjes Korça nga Gjilane, qysh nga 21 tetori i vitit 2017. Në atë kohë familja ka qenë një gjendje të tmerrshme si shihet edhe në videostorje, do të thonë, përveç varfrisë që ka pas në atë familje, gjatë që na ka prek neve shumë si ekip, mu kameramanit Eran Tyseni që ka qenë aty, ka filmu gjitha pamjet, ka qenë gjendje e rëndume edhe mentale, sociale, gjithçka ka qenë, domethënë ne pastaj e kemi edhe një histori të dytë, edhe një të tretë, e një të fundit, të katërtën e kemi tash para një muaji ku gjendja në familje nuk ka ndryshuar as pak, nuk e di pse. Realisht, a mund na thuash Merit pak a shumë rrjedhën e historive? Kemi 2-3 histori, realisht kjo e fundit. Si ka shku krejt kjo edhe si parimisht, po them, rrugtimi i këtyre fëmijëve edhe i familjes. Prej momentit kur kemi filluar që të raportojmë na për to. Po, në fakt, gjendja e familjes edhe e fëmijëve, posaçërisht, nuk është përmirësuar as pak. Ata vazhdojnë të jetojnë në një shtëpi që u ka dhënë qendra për punë sociale, vazhdojnë të jetojnë me një asistent sociale dhe nuk është përmirësuar as pak, unë mendoj ashtu. Megjithse ne i kemi përcjellë, çu thash edhe më herët, edhe me historie të tjera këtë familje, mirëpo nuk është bërë asgjë. Megjithse ka një vendim gjykate që fëmijët shkojnë në strehim. Realisht ka pas diçka të bëj me probleme mes gjykatës edhe qendrës për punë sociale. Nuk është zbatu vendimi i gjykatës që fëmijët të dërgohen në strehimore dhe prindërve të tyre që bëhet një zgjidhje e përkohshme ose afatgjate, që më pas gjithsesi ata të kenë fëmijët e tyre, mirëpo nuk është zbatu ky vendim. Nëse kemi ku edhe nëse regjia e ka, unë do të doja që ta shohim realisht edhe storjen e dytë të realizuar nga Merita, e cila normalisht ka qenë edhe pjesë e çmimit. Në adresë të gjykatës themelore të Gjilanit, të premten erdhi kjo kërkesë. Kjo bë një ditë pas raportimit të Klan Kosovës për gjendjen e rëndë në një familje shtatantarëshe. Qendra për punë sociale në Gjilan po kërkon nga ky institucion që të hiqet kujdestaria prindërore ndaj nënës HK 34 vjeçare e babait RK 42 vjeçar për katër fëmijët e tyre pasi i konsideron të paaftë të kujdesen për ta. Nuk mund të konfirmoj që sot në 22-tin, sot ka ardhur një propozim i tillë në ora 13:05 minuta, është ardhur lënda, është regjistruar dhe ka pranuar gjyqtari tash. Vazhdojmë me procedurat e më të tjeshme. Është rast urgjent dhe prindit më vendosë shumë shpejt. Në fakt, kjo nuk është thirrje e vetme për gjykat për dy prindrit. Njëri ndër këto raste ka të bëjë me trajtim psikiatrik për babajin e fëmijëve. Janë ndikun në 7 lënd, mes këtë dy personave. 5 lënd janë të zgjidhura, 2 të vitit 2017 janë endet pas zgjidhura. Ka pas në vitin në mars këti vitit në trajtim psikiatrin dalim liri.
Rastin tashmë e ka marrë gjykatësi Berat Spahiu, por vendimi për të mund të vonohet deri në 10 ditë. Vetë se në gjykatë mohojn të kenë marrë ndonjë ankesë edhe për nënën e fëmijëve, siç tha një ditë më parë drejtori për punë sociale Mursel Zymberi. Por ky i fundit edhe të premten e kritikoi gjykatën. Rastet që kemi pas dy herë më parpara, identik, ndoshta edhe më i rëndë se ky rast, gjykata nuk është përgjigjë pozitivisht. Gjykata na i lën familjen me çata fëmijë që unë ju kam thënë që në çdo moment çfarëdo që ka më ndodhur me ata fëmijë përgjithësia ka më qenë e aty gjykatës që e merr një vendim të tillë. Por në rast se gjykata do të vendosë që dy prindërve të uhiqet kujdestaria prindërore, qendra për punë sociale do të kujdeset për ta. Në momentin që ka mundësi me pas një vendim të tillë nga ana e gjykatës, ne do t'i dërgojmë fëmijët fillimisht në familje strehuese do të jenë më së miri për me vendosë. Po në anën tjetër kemi edhe strehimore të tjera, siç e kemi edhe sos Kinderdorfin. Kjo qendër nga kjo e premte ka marrë urdhër nga gjykata ta caktojë një punëtor social për të mbikëqyrë rregullisht fëmijët deri në vendimin final për rastin e tyre. Ishte kjo historia e dytë që Merita ka realizuar dhe me cilën e ka marrë këtë çmim. Realisht Merit qysh po njihesh, pavarësisht se ky çmim është fituar, po them nga një rast jo i lehtë, jo. Po, ka qenë rast i rëndë dhe është vlerësuar puna ime si gazetare. Kjo më bën mundi shumë mirë, po që çmime të tjera e kisha dashur të marr në sfera të tjera, ndoshta jo për varfrinë, edhe pse unë do të vazhdoj të bëj historie për varfrinë, për kushtet sociale në cilat jetojnë qytetarët e Kosovës, edhe megjithëse ka të shumë të tillë, edhe do të vazhdoj që të sensibilizoj masën, po ashtu edhe të tregoj institucioneve që janë njerëz të harruar edhe që duhet më shumë me bë për ta. Merit, faleminderit shumë që ishe me ne, jemi në fund të magazinës, të urojmë edhe njerë suksese edhe tjera, përveç të çmimi edhe në fusha tjera në gazetari. Nëse më lejohet, kisha dashur me përmend edhe ekipin që ka qenë pjesëmarrës. Sigurisht. Kameramanin Erand Hyseni edhe montazherin Drem Beici, do më thonë që se si funksionojmë si ekip. Sigurisht, bravo, djemë edhe juve, urime, faleminderit, me kaq po e mbyllim për sot të magazinën, mirë mbetje.